Në emër të Allahu të fillojmë për i ti ndihmë falje o zemë e falje të mëkatëve kërkojmë, të dërguarit të fundit, sallallahu aleyhi sallam, për shëndetjet, lëvdatet e dërgojmë, familjes e ti, shuvet të ti dhe gjitha tyre që ecin rrugës e ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar shikues të emisionit ton, jemi në emisionin e fundit para muajt të madh të Ramazanit. Andaj edhe këtë emision kemi përgjedhur që së bashku me ju të ndajmë disa nga pytjet, e shikuesve të emisioneve tona, e, të cilat i kemi zhvilluar gjatë kësaj kohe në lidhje me jetën bashkëtorë, problemet bashkëtorë, nga të rresat bashkëtorë zgjidhja e tyre kështu më radh. <coughs> Andaj pa humbur shumë kohë, po filloj me leximin e pyetjeve që i kemi nda dhe i kemi para parë për këtë emision. E pyetja e parë thot, a lejohet të martohem me një vajzë që është më e madhe se unë në moshë. Ndodh kjo pyetje për mu martu me një vajzë cila është më e rënë, mush ajo ndodh, zakonisht ndodh kjo. Ose me qen të njëjtës mush. Mirë, po vajza me qen më e madhe, kjo janë raste të rralla. A lejohet? Lejohet pa problem, s'prish pun kurrë absolutisht. Vetëm se çka duhet me më bë. Duhet më pas parasysh disa elemente. Do të më pas parasysh se <coughs> me çt vajzë që është më e madhe se ti në mush, fillimisht mos më mos më qen dallimi shumë i madh në mush sepse dallimi i madh në mosh, do të thonë kur është më e madhe në mosh se sa burri, pastaj ndodhin për shkak të këtij dallimi në mosh ndodhin probleme edhe kundërthënie. Mirë po, ne me pas një dallim po them 2-3 vjet, 4-5 vjet. Ather lejohet, s'ka domos s'ka të keqë kur jon fej, vetëm se duhet ta kemi parasysh një element. Ai është se martesa nuk është për një ditë, as për një vit, as për një periudhë, martesa është për të jetën. E kështu që nëse je në gjendje me e përballokët edhe fjalët e njerëzve nëse njerëzit, njerëzit kanë me fol, ti mund mundesh me thonë fillim të jesës, sepse je në fillim edhe të ka pëlqyer ajo vajza, edhe nuk e ka e nuk e ka analizuar shumë gjatë se si ka më qenë jeta e do mund bashkëtorë deri në fund mundosh me thonë që mos nuk nuk çoj kokën unë për fjalët e njerëzve, s'u intereson çka thënë njerëzit. Mirë, po me me kokë ka mundësi që pastaj mundën me ndiku flartë e njerëzve të këti. Edhe me ndiku që muftë raportet bashkërtura, ose dhe me orë dhejë të ndamja. E që që du me pasë parasysh këtë, që të nga humirë në fillem, unë a jam qaj që thamë po njëherë, edhe pas taj falen njerëzit që thë falen, o bo që ka o bo në dodi, që ka do unë e vazhda jetën te të dhe sabër Edhe kur të më thëj njerëzit se e ke marë nusën matë vjetër, ose e ke marë gruën plakë, që që janë fjallë të njerëzve Ma, A jam qaj që i apo kur ti nik këtë fjalën pastaj nona më u çka më bën, e kum gabu. E kështu që po më smet ndodh se kjo, atëherë mos u ças kësojna. Pse se nuk e ke patjetër me marr në në gruan e, e cila është më e vjetër në mosh. Po nëse e merr ose nëse pranon, atëherë duhet të kesh parasysh që do të më bë sabër dhe më i duru fjalët e njerëzve ose çado që, që ndodh më pas. E çka mund të mendu, më ndodh? domethënë fjalët njerëzve më tepër, edhe këto pastaj mundën me ndiku që mu fëtëf raportët mes juve, bashkërtve, pastaj me orderit e ndamja, ose me i bo pa drejtësi, e gruës pastaj vazhde mishtë, asë nuk ndohë është prej saj, po edhe nuk e lenë rahat të i thonë, shë e unë e djo liri, të ko mërë i madrë unë e kam rëziku, unë e kam filiju vërimin të me, dhe më thonë, që nuk duhet më kjo jetë. Dhe më thonë, kjo nuk është më jetë bashkërtore. Kështu që, për mësë me kjo, matun fillem mirë lejohet me marr gruën për grua, një vajzë që është më e madhe se ti në mosh, e cila është më e vogël se ti në mosh, me cilën jeni në mosh të barabartë, më rëndësi është që me qenë e djali i moralshëm, fetare dhe i moralshëm, po edhe vajza me qenë e moralshme, edhe fetare gjithashtu, edhe me llogaritë që për shtati në në tradita, në zakone për shtatin e të, edhe mundeni me e përbalu njëri tjetërin, me jetu me njëri tjetrin, kjo është më rëndësishme edhe mundeni me i përbalu bashkë sfidat edhe problemet që mund me ju shfaq, ndërko o gjatë jetë se jetë është të gjatë. Ku e disa jetojmë? ojme? E kështu që a i qëndrajun e besnik që saj, sa unë e përvedosi që tash, me marë një, një vojzë ma dvjetër, a i qëndraj kësaj besnik, edhe i palu hatë shumë deri në vdekje, po, atër po, vendas. Si do mos nëse e banë për hilë të laot këto, me njetë mirë, mund të marrësh shpërblem shtes për këtë që pojmanë ë ngjashëm me këtë, pse nuk na kanë pyetje, po të dikush mundet me me thon që a, li, a, i lejot një beçarit të martu me një me një grua e cila ka qenë martuar më herët, ose ndonjë mos i ka vdekur burri. Ja këtu s'ka të dalu me kurrë, por kundrazi, por kundrazi që shme çën fisnikri, që shme çën bujari për një djalë, vetëm se nëse nëse martohet në këtë formë, mirë, po do të pas parasysh, pas taj, më pas parasysh pastaj e çka vjen më pas. Domethënë fjalët e njerëzve, E e njerësve, me reagimet e njerëzve, reagimet e familjarëve, të afërmëve, a mund i përballojmë apo s'mund? Nëse s'mund i përballoj, mos i mos i hin kësaj pune hiç, sepse nuk e ke obligim, nuk e ke patjetër. A nëse i përballon, edhe del e qendron stoik, edhe i pathyshëm deri në fund, atëherë hyn, edhe hyn me një të mirë, me qëllim të mirë, atëherë Allahu të shpërblen për këtë qëllimin e inkas, po edhe ta letson jetën, edhe ta amëlzan jetën. Mirë, kalëm të pytja tjetër. Thot, a e ka obligim gruja të kujdeset për prindit e burit? Në pyjtë që ka fillu më ushtu shumë, edhe atë këtu e dëgjëm. <coughs> edhe, kur thuhet, kur bëmë të pyjtë, jesak, eshtë për i gjenisë femrore, a e ka obligim gruja më kujdes për prindit e burit? Thot, të mushet mendja që ata prindrit janë sikur se njerës të paleveshëm, edhe duhet më unajtë vazhdimisht njështë të katerorë të krytë, edhe duhet më javë sielo shqimin, për thamë, nuk është për qëllim, nuk është për qëllim kjo të shumica e prenderve, të shumica e prenderve. më të është për qëllim këto që nuk i kushtohet shumë mundësi, është sjellja e mirë me ta. Do të thonë respektimi i prindërve, edhe kujdesi ndaj prindërve të burrit në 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 rand të por është sjellja e mirë, fjala e mirë me ta. Do të thonë ç'kjo është? Ç'kjo është sjellja uh, e mirë? Ë pastaj ndoshta i vjen rani e çoj roll një herë në javë ose një herë në muaj ndoshta më jau krynë doni shërbim. Ën uh, pastaj ndoshta edhe edhe me gatum, por kur gatum për burrin, ç'a ç'a bën atë pse gatun edhe për edhe për dikën më tepër atë ç'është. Pastaj ne e ke, kemi kemi përmendur disa herë. E martesa është lidhja më e ngushtë mes njerëzve. Është lidhja pa distancë. Do të thonë çdo lidhje tjetër, vëllezërit mes veti, prindërit me, me fëmijët, fëmijët prindërit, të afërt me të farefisit, do edhe pse janë të afërt në lidhje prapë kanë një distancë, ndërsa bashkëshortët nuk kanë distancë mes veti. E përderisa nuk kanë distancë, atëherë çka nuk duhet që me i kriju distancë njëri tjetrit ose një të bashkëtorës duhet me kriju distancë. E tash a kriju distanca nëse të regohet e pa kujdeshme, e, mos respektuse, e, e, në më hanë gruja, nda i prender të burit, në më hanë ndodhë kjo. Ndodhë kjo, sepse dikush që nuk me i respektan, ose nuk të regon kujdes, qoftë dhe pak, për njerëzit që unë i du njerës të zamrës, dhohan, normal që e, pastaj pas ta i filloj me, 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 me posë qëndrem më të ftaft ndaj, ndaj ti ju ndaj saj. Do të kemi parasysh këto. Në anën tjetër e kemi parasysh e, stilin e jetës që shkon këtu te na. Këtë të thon këtu te na jetojnë me njërin prej nëse ai ka disa djem jetojnë me njërin prej djemve, ose nëse ai ka vetëm një djalë ka mbetur me çat djalë. E këto duhet ta kemi parasysh. Pastaj në këto në këto çështje nuk duhet të ndohet, e, nuk duhet të të ndajmë vetëm me a e kemi obligim as e kemi. Se janë dis disa, e, disa norma, janë disa dispozita të cilat e, i te kalojnë kufirin e ashtë e obligushme, aso është e obligushme. Janë është etika e përgjeshme, morale i, i është ajo ona humane, është ona njerëzore, është ajo karakteri i përgjeshëm i muslimonit, që sa më tepër që ju bën dobi të tjerëve, a nuk ka thënë pejgamberi alayhi salatu sallam, njeriu më i mirë është ai që ju bën mirë njerëzve më tej. Ai apo njerëzit i ketë shpia që ke mundësi me bë mirë ndaj këtyre. Do të thonë e ke mundësi me me më shpërbly. E kështu që e, kur ti vjen rani këtu pastaj që e mu kujdes ndaj burrit, po që pjesë e kujdesit ndaj burrit pastaj mu bë edhe kujdesi ndaj prindërve të burrit, e që është një përshëndetje e mirë, një fjalë e mirë, një respekt, e një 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 për ta, një shërbim aty këto që kanë nevojë. Do kjo është ajo që, e cila pastaj i kontribuon e forcimit të lidhës bash lidhës bashkëtorë edhe lidhës me, me, mes bashkëtorëve sepse kur tregon kujdes ndaj prindërve të burrit patjetër se e ke me detyru burrin me qen afër me ndaj me, me tyje me treguaj kujdes me treguaj kujdes shumë ndaj teje me ti rujtë ndjenjat e me trujt si person edhe kështu pastaj në vend që me esh, me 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 nzir, e, me nxjerr prindërit e burrit në në rrofshin e asaj ose e pyetje se a kam obligim a se kam obligim me kujdes e, edhe me i respektuar ata pse nuk e e e, e shndrojm kët betejën e rrafsh tjetër ajo është që une du më i të unë do bëj kontribu lidhjes së tyre bashkëtorë duke u treguar kujdesshëm me mirësielli ndaj prindërve të të burrit edhe edhe marr shpërblim edhe fitoj e, afërsin edhe dashurin e prindere të burit, po edhe të burit edhe kështu pastaj e ndërtojmë një familje të shëndosh, ku pastaj fmit e tu në rritën në qëtë ambient. Fmit e tu në rritën në një ambient, ku nona e tyre kujdeset për gjyshin edhe gjyshin e tyre që nuk i ka dhe vetë. Mirë për kujdeset, pastaj edhe në këtë frim edukohen edhe brezat tje, dhe në mësë harrojmë këto. Mësë më harrojmë që nësës ja kemi obligim prinderve të burit, ja kemi obligim fmive, që tyu trasojm rrugë të mirë, rrugën e respektit, rrugën e sjelljes së mirë, etikës, e etikës së kështu rasti. Mirë, kalojm te një pyetje tjetër, thot po dyshoj se burri im ma porjon telefonin. A lejot kjo gjë dhe si të veprojë në këtë rast? Kjo si rezultat i dyshimeve ndoshta, ose i sjelljeve veprave dhe fjalëve pa kontrolluar të bashkërtë. ëh që duhet të ken kujdes sepse si cëllë se prej bashkërtve ka gjelëzi për tjetëri. E duhet të jemi të kujdeshëm në fjallë, kër flasim, duhet të jemi të kujdeshëm në sielje, e, në, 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 në levizje, në pamje, e kështu marot. Që të mos i lom hapsir tjetërit, të mos bashkërët, mos i lom hapsir e, njëri tjetërit, që me dyshu. Pse e bankë këto? Pa varsir se alejo të asvetë, mirë, po pse e bankë këto? Për rësysë se ka dyshime. Mirë, dikush mund të me thonë, po kjo është një smutë, të mund dyshon gjithë Mirë po, dhe mënë, dyshim ka arë si, si rezultati të shkafit. E ajo është, dështë ta që, në, e, jo me qëllim, po nga pakujdesia e, e, e nevojshme që duhet me qenë të fjallet, të sildet e, e, gruas, ka fillu me dyshuk. Ndërsa në anën tjetër, kjo nuk lejuhet, përgjimet nuk lejuhet. Allahu në Kur'an thëtë, u ala të gjithë sësu, mos përgjani. Dhe mënë, mos përgjani një tjetërin. Sëpëse si sëllin njëri ka jetën privateve? si cili njeri flet me dikan. Edhe ndodh nganjëherë që gruaja por ndonjë problem, ndonjë rast, ndonjë ndodhi që ka me burrin, me shprehje me dikan tjetër, me motrën e saj, me nënën e saj. Tash me dëgjuj gjithçka. Po do të thonë edhe e kanë privatësi, po edhe burri duhet ta ketë privatësi. E kështu që në këtë rast nuk lejohet përgjimi. Do të nëse ka burri dyshime të forta, atëherë ekzistojnë forma tjera për me hiq dyshimet. Do duke diskutuar haptas me gruan, pastaj është betimi, që gruja betohet për mi dyshimet e burri. E, dhe në këtë formë, në këtë formë, dhe më thënë, hiqen dyshimet, ama jo kështu, më e po dyshaj, pëse për nga dyshën, po që shtu më ka orë një menë, këtë menë të ka sjellë shëjtani, sepse shëjtani vazhdimisht punan që me e turbulu mendje në burrit ka shi gruas, edhe me e nëzirë gruën para burrit se Kjo është dyshim, sjellet i ka të dyshimta, po bën diçka fshetas, po lëviz, edhe te gruaja çfarë ato rrobullën mendjen, se burri jota e shef del ku pas kohe, flet me njerëz, nuk tregon, bën sekrete, bën ashtu, e bën telefonin me kod, ti e bën telefonin me kod, edhe kret tu dyshime, ja ka bën lam shejtonin krye dhe pastaj ai nuk din as më shpjegoj vet dyshimin e vet. E shoh që po mos më lan vend dyshimeve, të bëhemi korrekt me njëri tjetrin. Edhe të ruhemi nga sjelljet, fjalët, lëvizjet të cilat ngjallin dyshimin. Do sa çfarë të veproj gruaja në këtë rast? Në këtë rast duhet të të të, të, të flas me burrin. Po pse është kjo? Un po e di çi po porjon ti. Po pse? Nëse ke diçka të diskutojmë na flas. Po nëse gruaja në këtë rast është e pastër dhe nuk ka çka të dyshojnë. Ajo është e gatshme të fol hoptas. Po çka? Urna, çka po dyshon edhe po e diskutojmë? Edhe po rrafshojmë këtë problem apo jo në këtë formë? Unë jënë këtë formë kështu, dhe më thonë ti mu më altretu, duke më përgju mu pas taj edhe mu më altretu edhe mua e sepse po më përgjën. Mirë, edhe me po sabër, dhe më gruja, po edhe vazhdimisht me e këshilu burën, edhe më mundu që me qenë sa më transparente, dhe mos me fshif prej burit, si dhe mos, a, ato gjërat të cëllat, në të, të cëllat në zisim dyshem të këburi, edhe me lejnë Allah të lartësuar, nësë është transparente, nësë është e hopër, e, me burin, bën do të kë që më aletsu gjendjen edhe me nxjerr sinqeritetin e saj edhe dëlsinë e saj në shesh ka më qarsu kjo punë dhe edhe realizohet e, ajo që duhet më realizu mes që është që mos me mbajtë rezerva njëri me tjetrit mos me përgju njëri tjetrit ose mos me jetu me dyshime njëri të tjetrit me el morrim edhe një pytje tjetër thot a lejohet burri ti a ja marr gruas pa dëshirën e saj. Sipas mësimeve të Islamit, burri është i obliguar për kujdesje financiare në familje, për gruën edhe për fëmijët. Do të për kujt për kujt kërkohet kjo? Për kujt kërkohet sigurimi vetë banimit? Qoftë me qera, qoftë shtëpi, qoftë banesë. Për kujt kërkohet furnizimi me ushqim, veshmbathje, e pagesat, tatimet, fakturat, këtë këtu kërkuen për i murit. Asë gjësë kërkuen për i gruës, sepse gruja nuk është e obliguar dhe nuk është e detyruar fetarisht që të sjellë rogën, të sjellë porët për me, për me i kry këto obligime që i kanë, që i kanë në shtëri. E nëse gruja punon, o, punon buri, punon edhe gruja, ta shfilim ishtë buri pa dëshirën e gruës nuk i lejuhet me e marrës një centë, sepse a është pronë në soj. Kështu janë marrë, Kështu janë dëkërdu, ose janë martu duke e ditë burri se gruja punën. Edhe i rrugën e vetë e mërë për vetë. Mirë. Mirë po nuk duhet me sjellë punën dheri, dheri këtu, që e, pastaj me i thonë një tjetëri, ti pëpagun, ti së pëpagun. Unë po e si, po rrugën, e, tu po e shpenzaj në shpet, ti së po e shpenzaj. Për arsye se janë gruë dhe burë, po e ndërtojnë një shtepi bashkë, po e ndërtojnë një familje bashkë, po rrisin fmi bashkë, po edukojnë bashkë, E kështu që gruaja e mirë nuk ka nevojë burri me i thon ama rrug ose më jam rrugën pa e pyet. Po e shef, nëse rruga e burrit ose të e burrit nuk mjaftojnë për obligimin e shtëpi, ajo i ndihmon. Edhe duhet më ndihmu, edhe besoj që shumica e grave e bojnë kët. Shumica e grave e bojnë kët për arsye se, e, më thon, i nemi njerëz familjar, nëse mos e cëlla, edhe edhe gruaja po edhe burri dëshirojnë që me e ndërtu, me e ndërtu familjen e mirë dhe me ndërtu shtepin. Mirë po, nëse buri ka nevoj për pagë, shtesë, ose të e ti nuk mi aftojnë për me i kryo obligimet e shtepisë, ndërsa gruja e merë rogën komplet edhe e hargjonë për staje jo në gjëra një personalet të sojnë, ja, dhe edhe kërë nuk është në regullë. Edhe kërë nuk është në regullë. Nuk mundemi i me thonë që detyruat aja dhe obliguat me i si me Mirë po, nuk është në regullë. Burri vetë me hymë borgje, pastaj për me mbulu pjesën tjetër që nuk janë mbulojnë të ordrën, ndërsa gruaja më bë qef. Me me ndru garderobën shpesh, me bodalje shpesh, me bohargjime shpesh, na për pushime si noleç, ndërsa burri kënena i zhytëm në borgje pse se s'po i mjafton rroga me i kry obligimet financiare që kanë familja. E kjo nuk është në rregull pastaj. Do këtu thotë humbet ajo harmonia pastaj. Në vend të harmonisë, dashurisë, mshirës mes bashkëshortëve, ndërtohet raporti i interesit. Edhe tash, si cilë e shikon tjetrin si po le interesit. Unë e shka muj me fitu për ti. Kë, më hënë, me me shmang për ti. E, edhe në këtë formë pas taj, s'ka ma të harmoni bashkërtore, s'ka familje të shëndësh, edhe fmit nuk pritën mu eduku, shëndësh. E kështu që, e, kjo është e, shpjegimi mëj mirë sa i përket rogës se gruës bashkërtës, se ku duhet me e shpenzu, ajo, më, më fillemisht është e darit ekskluzive e sojnë, që ajo me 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 ndaula to për vete dhe me shfrytzu për nevojat veta, mirë po, ë më e mira kish më qenë që me qenë ë bashkëndimse e burrit këtë rast në përmbushjen e nevojave financiare që i kanë në shtëpi dhe kështu do të kishin me i kontribu një lidhje të fortë bashkëtorë.